O, kafe sho, kafe sho. Çu me burr? O, kafe sho. Ku je be Xhelal, be? Po, ku të kam be dost, be? Ne be dost, qysh të kam be? Pa je mirë, po, zotë. Allah e mirë, qysh i, pa je ko. O, Allah, shi që që A, thajme që kena mu taku, be, O, që. o, o. E kom të baba. Kesh, baba më çoi. O, Allah, shi që. Vallaj, po baba tha shko shife Xhelalin se u kam mërzit shumë. Vallah, jam mërzit. Ul, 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 ul. Po, Qysh të kam pse mërzit? erdhe? O, burrë, mirë, a je mirë? A je rahat? A je shnosh? Si je? A po e ngon, a po të ngon, o Xhelal? Po, mërzita. Ball Xhelal. Pa ishte heron, as kërli kjo dost. E more Xhelal, nuk është e rëndë as kërllëke sa është e rëndë mërzia. Allah e ti. Oj, motër! Beri një dy kafe, motër! E, kafe ban Xhelal. Kafe ban edhe doan si të kish. Që, dull, që me bëri që po më rrë? Që bëri doni? E be Xhelal be. Që be të shkallën sigur. E, sa shok ti kom zonë atje. Po? Vallaj po. Prej ka zvin atje, o Xhelal. Ju rrit në era.